Mirëmbrëma nderuar teleshikues, jemi takuar si çdo të mërkurë në emisionin Intervista. Sot është i 100 vjetori i Pavaresisë së Shqipërisë. Veshja ime është si e flamurit ton kombëtar, kuq dhe zi, një urim, një përshëndetje të gjithëve për këtë 100 vjetor dhe paqim 100 vjetor shumë të mirë se sa i pari. Unë kam përgatitur një dhuratë speciale për ju, sepse i ftuari im personte është një njeri shumë special. Kam 3 vjet që do doja ta intervistoja dhe më në fund e arrita. Arrita në Tirane, ka ardhur me avionin e tij privat, me menaxherin dhe me babain e tij, posaçërisht për 100 vjetorin e Pavaresisë. Është Rene Rexhepi, Kuzhinieri më i mirë në botë për 3 vjet me radhë. Restoranti i tij Noma në Danimarkë është restoranti më i mirë në botë dhe njëkohësisht në një nga klasifikimet e revistës Time, ai është njeriu i 11 më me ndikim në botë, duke lënë pas jo vetëm Djokovic, tenistin serb, por edhe Warren Buffett, njeriu e tretë më të pasur në botë, ka lënë Lionel Messin, por sigurisht ka lënë edhe Barack Obamën, Mitt Romneyn dhe kancelaren gjermane Angela Merkel. Pa humbur kohë, mbrëma, faleminderit, mirë se erdhe. Thank you. Mirë se erdhe në shtëpi. Thank you. Feels good. Ndjen mirë. Është hera parë që ju vini në Shqipëri me sa mora vesh, pse kaq vonë? Yes, so when I was a child and we traveled back and forth to Macedonia, you know, we used to stay with our family there, and I think a lot of us wanted to travel back to Albania, but we never had the opportunity. Baba juaj Ali Rahmi ka ardhur shpesh në Shqipëri. Yeah, he did. He actually comes once a year because he believes that the waters here have does something good for his health. Dhe I bëjnë mirë? Yes, I mean he always comes back more happy. Po, sepse I kthehet gjithmonë më I lumtur. Kam idenë që nuk I bën uji se sa I bën ajri dhe shqiptaria. Sure, I mean of course there's something special Ka diçka të veçantë coming back to your roots. Kur kthehesh tek rrënjët e tua. And when I woke up this morning, Dhe kur zgjova sot mëngjes, and I was thinking, wow, I'm going to go to Albania. Dhe mendova se do shkoj në Shqipëri. I wasn't expecting to feel so emotional like I did when I landed here. Nuk prisja të ndihesha kaq I prekur se sa kur it was really touching to land in Albania. U preka shumë kur preka tokën në Shqipëri. Because obviously it's something that's been a part of me all my life. Sepse është diçka që ka qenë diçka ime gjatë gjithë jetës. But I've never actually been here. Por nuk kisha qenë kurrë këtu. Shqipëria, Tirana është kryeqyteti I gjithë shqiptarëve, kudo që ndodhen. A mund të themi që sot keni arritur të prekni një ëndër? It's one of my dreams, absolutely. Është një nga ëndrat e mia, absolutisht. And today my life is extraordinarily hectic. Sot jeta ime është shumë e plotësuar. I travel quite a bit. I have a restaurant that is busy all the time. I need to be there. Kam një restorant që është I mbushur gjatë gjithë kohës. But it was the perfect moment during these celebrations to come here with my father. Mes këtyre festimeve ishte momenti I përkryer për të ardhur këtu me babain tim. And start hopefully, a new sort of experience with Albania. Do të filloj një experience të re me shqiptarët. Already now the chef Arben from this restaurant. Tashmë shefi Albin nga ky restorant. He's been several times to Noma in Copenhagen. Ka qenë disa herë në Noma. And I really want to build on that relationship. Unë dua ta çoj më tek këtë marrëdhënie. Ju jeni një familje shqiptare nga Xhepçishti I Tetovës. Sipas bisedës me babain tuaj përpara intervistës me zotin Ali Rahmi, më tha që origjina juaj është nga mati I Shqipërisë. Yes. I think that's funny because mat means food in Swedish. Është përqendër sepse mat thot frut në And I thought that was so amazing. And today I cook food. Dhe unë sot punoj me frutat. Dhe me shumë mat.
Yeah. Okej. Madhi është një krahinë e njohur në Shqipëri. Ju çfarë kujtoni nga fëmijëria juaj në Tetovë, 3 kilometra larg Tetovës dhe në atë pellg shqipfolës dhe shqiptar në Maqedoni? Oh, the thing is, I remember so much Kujtoj shumë gjëra from my childhood. nga fëmijëria When I ime. think of my childhood, Mendoj për fëmijërinë time. I think of my time in Macedonia. Mendoj për kohën në Maqedoni. I think of catching fireflies, Mendoj për kapjen e flutrave us, the kids together. si fëmijë. I think of eating the food Mendoj për frutat që on the haje, floor, tulur në dysheme, around the big table. rreth Sofra. tavolinës. Yeah, everybody sharing what's Gjithë që ndanin in ushqimin front me of njëri you. tjetrin, atë që kishim përpara. The grësh, beans, you know, all these special Grësh, foods. I remember my aunt cooking chicken. që gatuan të pul. I remember my uncle Kujtohet cutting the head of the xhaxhaim chicken. që i priste kokën And pulës. all us kids, we were running around Të gjithë ne si trying fëmijë to që catch the headless chicken. vraponin për të kap pulën pa kokë. I remember going in the mountains, Kujtohet që shkonin nëpër male, looking for berries, kërkonim luleshtrydhe. chestnuts. I remember, you know, I remember a very, very special time, a very free Më vjen and në happy moment një life. kohë shumë e veçantë, Yeah. një kohë e lirë dhe shumë e lumtur. Shkollën e keni bërë në gjuhën shqipe? In Danish and Albanian, yeah. I used to, Danisht dhe në Shqip. when we were in Macedonia, we Kur ishim went në to school Maqedoni, në here. shkollë në Maqedoni. And when I was in Denmark, we went to Kur shkoja special në school Danimark, after shkoni- hours where we had Albanian. kur ishte në Danimark, shkoja në një shkollë të veçantë mbas mësime për të mësuar shqip. Dini shqip? I know a little bit, Di pak, but for the past 15 years, por I gjatë have 15 viteve spoken të fundit almost zero. nuk kam folur gati fare. In the meantime, I've learned Ndërkohë Spanish kam and mësuar French. spanjisht dhe frëngjisht. Already now, I've only been here for a few hours, Tani kam vetëm disa orë. and I'm already starting The- to get sort of the understanding of things. Pak a shumë po filloj ti rikujtoj. So gjërat. I need to sort of reawaken Kam nevojë për një rizgjim all this language të in me. And also in të gjuhës Albania, brenda meje. here in Gjithashtu në Albania, Shqipëri. the accent is very different from Tetovo. Po kështu në Shqipëri theksi është shumë i ndryshëm nga Tetova. Sepse është gjuha letrare kombëtare. Yeah, of course. In Macedonia, it's been, you have a few Turkish words in there, you Në have Maqedoni some ke disa fjalë turke, Macedonian words ke in disa there, fjalë different maqedonase, accent. dialekti është i ndryshëm. Yeah. Okej. Ju jeni kopertinë e një prej revistave më të famshme në botë, Time. Këtu sot erdhët me avion privat. Jeni i ri, i pashëm, i pasur. Por jeni i paralizuar. Rich, you can, rich, not yet. Akoma nuk jam i pasur. You can ask my father, you can ask my colleagues. Tim dhe kolegët e mi. I mean, when you have this sort of restaurant, Kur ke një restorant të tillë, and when you're touching important subjects in food dhe kur culture, prek ushqime të ndryshme nga you can have a lot of kulturat reach, ndryshme, ke shumë pasuri, but that doesn't mean kjo that nuk you do të make thotë a lot of money. se ti bën And fiton shumë para. for Danish standards, Për standardet daneze, I am a middle class person. unë jam një person i klasës mesme, Because my focus is not so much on creating wealth, sepse nuk përqendrohem shumë në krijimin e pasurisë, it's about creating content. është për krijimin e përmbajtjes. Okej, kjo është pasuria më e madhe sepse besoj po realizoni ëndrrën tuaj. Of course, I'm doing what is my inspiration. Unë po bëj për realizat që është frymëzimi And im. that's much more valuable than money. Dhe kjo ka më shumë vlerë se sa parat. Sigurisht. Për njerëzit krijues dhe për ata që kanë ëndra të mëdha për të realizuar, ata ju kuptojnë. Yeah. Ndërsa shumë të tjerë që mendojnë se një njeri që shihet dhe pritet si një rockstar, do të jetë shumë i pasur. I mean, of course, if I wanted to take that direction, Nëse doja të merrja atë drejtim, it would be possible to do ishte create e mundshme enormous wealth të krijoja pasuri, for me as it is Madhe. right now. But like, I mean, it just doesn't interest me. po thjesht nuk më intereson. My focus would be different right now. Përqendrimi im është në tjetër kund. We are working with food culture on a Tani po global punojmë on a global scene.
kulturën e ushqimit në rang global. We are trying to understand flavors of the world and how të kuptojmë ushqimet e botës. How to interact with them and also what it does to you as a person when you eat and what you eat. And there's so much to learn and so many interesting discoveries that I would not have the time to do if I was just walking around opening restaurants because I wanted to be rich. Okay, mund të konsideroni vetëm të realizuar mbasi të mësoni mirë dhe gjuhën shqipe? I'm actually, for so many years, për shumë vite, I didn't want to go back to Macedonia because I was so ashamed that I have lost the language. Now I realize that I just have to start coming back so that can become a part of me again, because that is one of my biggest dreams, that I get reconnected to that. Mos t'ju vit turp, sepse edhe New York Times i shkruan që ju jeni kuzhinier shqiptar. Dhe gjithë ne jemi krenar që ju jeni shqiptar dhe jeni ky që jeni sot. But I'm also very proud that it's a part of me. And I don't think that the success we have in Copenhagen would have happened if I didn't have my background in me. Because I think that I simply, you see things differently when you have a different culture in you. And I went there in Denmark, and you see the local traditions and the local flavors in a different light compared to the locals. For instance, some flavors for the locals were considered normal, old-fashioned, and not belonging in the, let's say, gourmet world. Whereas from an outsider, you see the full potential of it. And the locals, they had this very little frame of work, this very little reference frame, that they could never sort of get beyond that. And that's important. You have to close your eyes and open your mind when you do these things. Ëndra juaj për të bërë kuzhinier ka qenë që në Tetovë, që në atë ambient shqipfolës, apo ju ngjiz më vonë në Danimarkë? No. I always loved to eat. Më ka pëlqyer gjithmonë të ushqem. I remember that. I remembered eating in Macedonia was something I loved. And we went to Denmark. The food was worse. I didn't enjoy food that much. In Macedonia, 3 meals a day were cooked. You grew a lot of the vegetables yourselves. You went to the baker in the morning to get bread and so on. So I loved food, but I became a chef because I left school when I was 15. I didn't know what I wanted to do with my life. And I followed my best friend. He always wanted to be a chef. I thought, well, it's better to be with my friend than to be somewhere else. And on the first week in the school, the teacher asked us to find a dish, cook it, and we would be judged on how it tasted and how it was arranged on the plate. And to me, when I was 15, it was the first adult moment in my life. Before that, I was interested in playing football, hanging out with my friends. Suddenly, I was asking myself, what do I like about food? Why do we eat? Etc., etc. And then I started to look into my memories, food memories. And that was sort of the beginning of a lifelong passion for food and flavors and food culture in general. Ju jeni një fëmijë I ngjizur nga 2 dashuri të mëdha, një shqiptare dhe një daneze. Mendoni se kryqëzimi I kulturave
ndikoi në fillimet tuaja, por dhe tani të bëheni kyçeni? I mean, of course, I think it's today in this world that we're living in. Sot në këtë botën që jetojmë. It's extremely important. Është shumë e rëndësishme. That you are a part of the world. Që ti jesh pjesë e botës. And you understand the different cultures. Kuptosh kulturat e ndryshme. And that you understand that there is no Të kuptosh se nuk absolute truth. Nuk ka të vërtetë absolute. To how you live your lives. Se si ti jetosh jetën. And you try to understand as many people as possible. Për kuptosh sa më shumë njerëz të jetë mundur. I'm grateful for that. Jam shumë mirënjohës për këtë shumë. And I will always try to give that to my children. Do përpiqem t'ja pasoj këtë fëmijë. And I think it's important for all people. Mendoj se është e rëndësishme për të gjithë njerëzit. Especially because Denmark is a tiny country. Danimarka është një vend shumë i vogël. 5 million people. 5 milion njerëz. Albania is even smaller in population. Shqipëria është akoma më e vogël. It's so important that you reach out. Që të hapesh dhe with your feet in your culture. Dhe të kesh këmbën në kulturën tënde. But your mind in the world. Po mendja jote të jetë në të gjithë botën. Si ishte momenti i parë kur ju bët profesionist? Kush ka qenë momenti kur ju filluat të paguani si profesionist? When I started getting paid? Oh, well, I remember I was shocked. Më kujtohet se ishte një tronditje e madhe. Because I work 85-90 hours a week. Unë punoj 80-90 orë gjatë javës. I was 15 years old. Isha 15 vjeç. And you work with people that are much older than you. Njerëz që janë shumë më të mëdhenj se ty. So it was a big shock first. Ishte një tronditje e madhe. All this intense work. Gjithë kjo punë intensive. But still, there was something magical. Sidoqoftë kishte diçka magjike aty. Food, the way that it transforms. Ushqimi, mënyra si shndrohej. I mean, I am in the business of making people happy. Unë jam merrem me biznesin e lumturimit të njerëzve. I actually enjoy making people happy. Shijon ti bëj njerëzit të lumtur. So there's so much wonderful experiences and moments in this. Ka shumë përvoja të ndryshme dhe të bukura këtu. Besides that, when you work with food, you also work with nature. Kur punon me ushqimin, punon dhe me natyrën. You basically you are a messenger of what nature gives you. Praktikisht je një lajmtar i asaj që t'jep natyra. So you get connected to seasonality. Lidhesh me natyrën. You try to understand agriculture. Përpiqesh ta kuptosh agrikulturën. And you try to sort of understand what is good, what is healthy for you to eat, and so on. Çfarë është shëndetshme për të ngrënë dhe të tjera. It's to me a lot of special knowledge. Për mua shumë lidhje të veçanta. That sort of went beyond the many hours of work. Kanë ardhur pas shumë orësh punë. But I want to make a special point of saying duhet dal diku that if you're not willing to work very hard, të punosh shumë fort, then just forget about it. Atëherë thjesht hiq dorë. Nothing is gonna, in our industry, and I think probably in any industry, nothing will come to you without you being the one that worked the hardest. Pa punën tënde që duhet të jetë shumë. Kjo është një këshill shumë e mirë për të rinj shqiptar kudo që ndodhen. Oh yes, I think if you have something you want to achieve, well then work hard. You might have a talent. Mund të kesh talent. But that's not enough. Po kjo nuk është e mjaftueshme. You know, somebody needs to discover this talent. Dikush duhet ta zbulojë këtë talent. To nurture. Ti ke nevojë ta ushqesh. And evolve your talent. Ta evoluosh këtë talent. And you need to just, excuse my language, work your ass off. Dhe ke nevojë të punosh sa më shumë mundesh. Okej, për ju është e vërtet që dashuria fillon nga stomaku? Yes, that's true. Po, është e vërtet. You know, I think that you have a brain here, and you have a brain here. Një tru është këtu dhe një tru është këtu. And if you make this brain happy, this brain is happy. Këtë trua dhe këtë truri tjetër është i lumtur. Kush është më i rëndësishëm, truri i lartë apo truri tjetër? Well, I think they are totally indispensable, you know. Them se të dy janë shumë domosdoshëm. Ka të tjerë që krahasojnë kënaqësinë nga ushqimi si kënaqësi nga seksi. I'm sure they are, but to me food is so much more. Por për mua ushqimi është shumë më tepër. Because you know, it's amazing. Most people they don't think a lot about food. Shumë njerëz nuk mendojnë shumë për ushqimin. Except if they're very hungry. Veç rasteve kur janë shumë të rritur. Then they think of nothing else. Ata nuk mendojnë për gjë tjetër. Yeah, still we're not acknowledging sort of the vital factor. Ne nuk e vlerësojmë faktin që ushqimi është shumë i rëndësishëm në jetë.
Perceptimi për kuzhinierët është njerëz të shëndosh, sepse rrethohen nga ushqimet, ndërsa ju jeni shumë i holl dhe shumë elegant. Well, you know, to me, for instance, the way that the cuisine at Noma has become is a lot like how I actually grew up eating food in Macedonia. Many vegetables, almost no fish, and very little meat. And if you eat such a diet, you won't be fat. you actually, it's you know, there's a natural cycle where you eat what's in bounty in nature. And that keeps you sort of happy and healthy. There's a big difference between eating well and being a glutton. Okej. Edhe shqiptarët kanë arritur në atë pikë që jetojnë nën diktaturën e dietave. Kush mund të jetë një këshill juaja për dietat ideale për shqiptarët, për ushqyerjen përgjithësi? I mean, well, you know, I think it's the same all over basically. Mendoj se është e njëjta për kudo. Eat majority plants, pjesë më të madhe bime, perime, fruit, fruta, berries, roots, rranj, seaweeds, sea vegetables. Have a little more fish. Më pak peshk. And not so much meat. Dhe jo shumë mish. Pra, mish sa më pak. Oh yes, of course. Not only for a health, not only for a health point of view, but also for a sustainable point of view. Po edhe për nga një tregshmërisë. It's astonishing how much water and food a cow needs to have in order to produce one steak. Një lop që të prodhojë një biftek. And you know, it's just it's I don't know. I think it's the wrong direction if we start eating so much meat like most Western countries do. It has to go back. Shqipëria hyn tek ato popull që historikisht kanë qenë të varfër. Edhe sigurisht që kur je i varfër, stomaku nuk ka qenë gjithmonë plot. Në këto 20 vitet e fundit mbas rrëzimit komunizmit, shqiptarët vrapuan drejt mishit, mish. Yes, of course. It's a symbol of wealth. Është simboli i pasurisë. It's a symbol of wealth, but it's I don't know, it's not the right way for health. Nuk është mënyra e dur për të qenë i shëndetshëm. Or for the world. Ose për planetin. You know, it will make you lazy. Kjo do të bëjmë shumë për tac. In a food sense. Nga sensi i ushqyerit. You know, imagine the diversity of flavors. Imagjinoni shumë llojshmërinë e shijeve mes bimëve. In the meat world, në botën e mishit, all around the world right now, we eat the same food. Ham të njëjtin ushqim. Chicken, pul, lamb, qinj, beef, biftek. And then around the world, pork as well. Dhe mishderi gjithashtu. That's the 4 type of meat, and then we eat that with corn, dhe këto janë me misër, rice, me oriz, potatoes, ose patate. And that's not beauty or diversity. Or celebrating the diverse cultures around the world. That's becoming monoculture thinking, you know? And I don't believe it's a good thing for health nor for the world. A mund të themi që kultura e shëndetit e ushqimit është po aq e rëndësishme sa dhe kultura e parave dhe të bërit parave? Yes, I think so. Mendoj se po. I mean, we have our restaurant besides the restaurant. Kemi restorantin tonë, përveç restorantit. I have initiated 2 non-profit. Kam nisur 2 shoqata jo fitimprurëse. One of them is a symposium. Një nga ato that we call MAT. Është një symposium që quajmë MAT. This symposium is about exploring është për eksplorimin
within the food çështjeve world. ndryshme brenda botës së ushqimit. And why? Dhe verës. Because we want to understand the complex world of food. Sepse duam të studiojmë botën komplekse të ushqimit. What it does to you. Çfarë të bën ajo? How to sort of be a healthier, happy person. Dhe si ti jesh më i ushqyer dhe më i lumtur. And also how to create more delicious flavors. Dhe se si të krijosh shije më të shijshme. It's amazing that all these things they actually work together. Është mrekullueshme si këto veprojnë me njëra tjetrën. Deliciousness, shije e mirë, diversity, shumëllojshmëria, and eating well, dhe të hash të ushqesh mirë, and health, shëndeti, and happiness. Dhe lumturia. I think they're like a circle where everything belongs to each other. Të gjitha janë të lidhura me njëra tjetrën. A i gjem këto tek libri juaj që keni botuar me receta? Yes. Although gjithashtu the book that I published libri që kam publikuar is more of an inspiration for the home cook. Si një frymëzim për gatimin shtëpi. Because it's a bit complicated. Sepse është pak e komplikuar. Yeah. But one day maybe we'll publish a book ndoshta do të botoj një libër where we talk about ku do të flasim për for the household. Ushqimet për në kushtet shtëpi. Do ketë libri i dytë në një recetë shqiptare? The second book is already being published, so no. Libri i dytë votohet prandaj. The second book is a journal I wrote. Libri i dytë është një ditare që kam shkruar. I wrote a journal one year in 2011. Gjatë vitit 2011. And it's being published next year. Do të votohet vitin tjetër. But I talk about my food memories. Po flas për kujtimet që kam from my Albanian background. Nga fëmijëria në Maqedoni. That's in the book. I mean, and this is also a well-documented story. Kjo është diçka një histori e dokumentuar më së miri. There isn't a journalist around the world. Nuk ka ndonjë gazetar nëpër botë. That doesn't ask me why. Që nuk më pyet. Why cooking? Pse gatuan? And every time the answer is the same. Dhe kush është përgjigjja juaj? Çdo herë përgjigjja është e njëjta. Well, the answer is I know that now is because of my childhood in Macedonia. Përgjigja si pasojë the Albanian food made me a cook. Ushqimi shqiptar më bëri kuzhinier. Nën Tereza ka lënë një dëshmi shumë të rëndësishme kur mori çmimin Nobel për paqen. Më vjen mirë që ju po lini një dëshmi të shkruar nga ju, shqiptare në një libër. Sepse përveç të tjerave duhet kuptoni që jeni edhe një vlerë kombëtare shqiptare. Yes. Well, I mean, I'm 34 years old. Unë jam 34 vjeç. Hopefully, shpresoj shumë. I am still in my career. Që të jem akoma në I am still a youngster. Të jem akoma shumë i ri në karrierën time. I still have to be a crazy teenager. Duhet të jem akoma në fazën adoleshente. And then I will be an adult. Pastaj do rritem. Within this time frame of becoming an adult in my career, ku duhet të piqem karrierën time. I'm sure at one point, jam I sigurt se në një pikë, one part of it will be for the celebration and exploration of my Albanian roots. It starts here, now, today. Fillon këtu sot. Derisa ju ushqeni njerëzit me rrënjë, patjetër që pas njohët rrënjët tuaja. Exactly. That's so important. It's amazing how important it is that you understand your background, your history. I mean, everything that you do as a human is a distill of your background. It's a distillation of everything from your background. And the way you understand it determines what comes out of that distill. And hopefully you can put it together in a way that looks towards the future. Ndoshta ti mund ta shndrosh në diçka që të formojë të ardhmen. Faleminderit, publicitet, rikthehemi për minutat e fundit të emisionit. Jemi rikthyer për pjesën e dytë të intervistës sotme me Rene Rexhepin, shqiptari më i njohur sot në botë, i 11-ti njeri për nga ndikimi në glob dhe 3 herëresht Kuzhinieri më i mirë në botë dhe restoranti i tij Noma në Danimarkë, restoranti më i mirë në botë. Zoti Rexhepi, kur ka qenë ai moment që ju
përfundimisht e kuptuat që jeta juaj ishte kuzhina? That moment, Ai moment, the very, very special moment, ai moment shumë i veçantë, in fact, was when I was cooking chicken ishte kur po gatuaj pul for a competition për një in the garë catering college. në When I was cooking that, and I shkollën was e thinking gatimit. back Po gatuaj, po mendoja to the story of my auntie për historinë e cooking the chicken hallës time kur gatuan të pul over open fire në xhak, in Tetovës, në Tetovë. and all the fat and the juices from the chicken Dhe yndyrnat nga rrini dripping nga into pula the rice binin mbi with orizë vegeta. që ishte mbuluar me veget. That was when I knew, wow, I think Ky ishte there's momenti something kur special kuptova se going ka on. diçka të veçantë këtu. What I'm doing right now Ai is që po bëj making me think differently than I've ever tried before. Më bëri të mendoj And ndryshe from nga kur më that parë. moment, Nga ai moment, I've just never looked back. nuk e kam It's kthyer been më kohën 20 brava. years of Ka 20 vjet working and working and Mbushur trying punë and taking chances me prova të reja dhe risks. duke rrezikuar, and being very sort of straightforward, duke parë gjithmonë nga ardhmja. honest, and Ndershëm, generous, bujar, but most of all working mbi very të hard. gjitha me të mbushur me shumë punë. Tani po e kuptoj pse receta më e rëndësishme në restorantet shqiptare sot është tava me pul dhe me oriz. It's a good dish. Është pjatë e mirë. Hani tava me pul dhe me pilaf. Yeah. Okej, kush ka qenë momenti më i vështirë i jetës tuaj? The hardest moment, so there's a few, I would separate it. Unë do ta ndaja. I've had very hard moments in my Kam pas career. momente shumë të vështira në karrierën time. And then I've had moments in my Pastaj kam life pasur as a momente person that I never jetës forget. time si person që nuk do jarroj kurrë. And one of them Një prej tyre, was Ishte- in, I believe it was 90 or besoj 91, se ishte 90 ose 91 in në Macedonia. Maqedoni. I remember my father Kujtohet babai im and his brother, dhe vllai i tij. they woke up me and my Ata brother më in zgjuan the middle of mua the dhe night. vllain tim në mes natës. We were sleeping. And Shumë then we were transported to a car. Pastaj na çuan në një makinë. Everything was packed. Gjithçka ishte e mbledhur. We sat in the car. valixhe. We were all groggy. Ishim ulur Didn't makinë dhe understand ishim what was akoma going për on. gjumshëm. Nuk po And then kuptoja the car started driving. Makina vazhdoi të And I remember I turned around që u ktheva. and I looked in the back mirror U ktheva dhe pash and I saw the whole pasqyrën e family pashme, waving. Dhe pash gjithë familjen që po na përshëndeste. And of course, not that long after, the war started. Sigurisht jo shumë larg mas këtij momenti filloi lufta. So that was one of the moments that was Ky really ishte një nga difficult for me. momente që ishte shumë Which i I never vështirë për forget. mua. I Që nuk never harroj forget. kurrë. I know it. I can tell you what the temperature was, Mund të tregoj se çfarë sa ishte temperatura, what the wind felt on my si face. ndjej sa e fortë ishte Everything was era. like in slow motion. Gjithçka ndodhi si me That was a gjërat nga big sort dalta. of a change in my life. Ky ishte back then. ndryshim i madh në jetën time. From being a lot in Macedonia Nga të qenit gjatë To not kohës me going. Maqedoni, nga me mungesën totale në Maqedoni. Sigurisht që ju jeni njëri i famshëm dhe për ju do bëhen edhe filma, edhe nëse unë do isha skenaristi do ta filloja me këtë moment, filmin për jetën tuaj. Yeah, that was a special moment. And Ky ishte një moment shumë i veçantë. it's funny because I remember as a child when I Kuptohet went back se to kur isha Denmark, fëmijë, kur ktheva, kur shkova to në Danimarkë, so-called civilized Denmark, por në tash quajtëm I was a little bit Danimarkën ashamed qytetruar. that we were going on horses to visit family, Vinte pak turp që po shkonim me And kal për të vizituar that we familjen. ate on the floor. Hanim në dysheme. Now today, when I grow up, you know, I can Tani që see jam this rritur, was unë incredibly shoh se special kjo ishte shumë e veçantë. and experiences that have shaped Ishin my përvojë life, që më kanë dhënë formë Tremendously. për gjithë jetën. and I value them, I you know, vlerësoj always. shumë. But at the time, I wasn't Por në atë always so Nuk fond of it, nuk isha shumë you know, njohës për këtë. and that was wrong. Dhe I kjo was ishte e wrong gabuar. back then, and E I kisha always gabim try to, atëherë. with my own children today, Dhe ja them gjithmonë fëmijëve të mi sot to have them realize that që ata të kuptojnë that first they have to enjoy where se they në are fillim and duhet what they kuptojnë do. ambientin ku janë dhe and atë see që the po beauty bëjnë, there. dhe të shohin bukurinë That aty. has to be the starting point. Kjo duhet jetë piknisja. Ju jeni martuar me sa fëmijë?
I have 2 children. Ka 2 fëmijë. And hopefully more. Dhe shpresoj të kem akoma më My shumë. wife. Patjetër, shqiptarët bëjnë shumë fëmijë. Yes. Kjo është një gjë e mirë. Do t'i sillni fëmijët në Shqipëri, në Tetovë? Yes, I am actually. Do i sill. Probably not this year because one is 4 years old. Njëri prej tyre është 4 vjeç. And the other is 1. Dhe tjetri është 1. I also want to bring them when they understand it fully. Gjithashtu duhet i sjell edhe kur ata të kenë mundësinë të kuptojnë diçka. The first step, of course, is to bring them to Macedonia. Parë është që kam në qëllim është të çojnë në Maqedoni. To see our house in Macedonia. Të çojnë shtëpinë e tyre në Maqedoni, vizitojnë familjen. Because as it is right now, I have not been back since that day when we left in the middle of the night. Our family have visited us in Denmark. Familja jonë na ka vizituar në Danimarkë. Ky është hapi i parë. Kush është momenti më i gëzuar i jetës tuaj? The happiest moment of my life. I've had so many. Momenti i lumtur lidhën time. Kam shumë. I mean, obviously, the birth of your children is special. Lindja e fëmijëve është shumë e veçantë. And also, I mean, it might sound a bit corny, but that I'm able to come here with my father, who is very sick. He has cancer. And share this moment is really, really special. I didn't expect this to happen 2 months ago. So this is a big moment in my life as well. Si mund të jesh një klient i restorantit Noma? Si mund të prenotosh? How you can be a client? Well, I mean, we are. I grew up in quite humble means, and our restaurant is open to anybody. The only problem with our restaurant is that we have 40 seats, and we have 100,000 requests each month. And this is requests. Request for a table of 2, 3, 4, 5. So it's a couple of 100,000 people each month that are trying to get a table. That's the only problem. It's open to anybody. I don't care who you are or whatever you do. Just as long as you are there to sort of take part in what we're trying to do. Për të marrë pjesë në atë që ne bëjmë. Sa ditë, sa javë, sa muaj përpara duhet prenotosh për 3 months. We open 3 months in advance. Ne hapim 3 muaj më parë. And when we open for new reservations, within a couple of minutes, all the tables for 2 is sold out for a full month. Tavolina për 2 persona jepen për 2 muaj. So you have to be really fast. Prandaj duhet të jesh shumë i shkallët. I mean, it's a total luxury problem. Është problem shumë. Pse s'bëni më shumë se 40 karrige? No, it's 40 seats is the right number for us. This is where I can be a part of all the tables. We're able to. You know, essentially, the essence of a restaurant is the sensation of giving. Putting 2 hands forward and saying, "Please try this." And of course, the bigger, the more difficult it becomes to do that. Duke ndjekur një intervistën tuaj në Hard Talk në BBC World, pas që e quat kolegun tim gazetar të BBC-s në një vend ku bëshin ca eksperimente me ca iproveta. Yes. Sa ditë duhet për të përgatitur një recetë? Oh, well, sometimes it's intuition. Driven by intuition. Gjitha varet nga intuita. You have an idea. Ke një ide. Ingredients comes in. Përvërësit gjenë. And a few moments later or a half a day later, it's on the menu. On the other hand, we also have a kitchen in which we have a professor in sensorik. Yeah. We have a student of agriculture from Yale University. One from UCLA.
And then there's a chef and myself. Duhet të jetë një kuzhinier dhe unë. What we do there is that we study larger topics in Që food. bëjmë është studiojmë how to ushqime, create se si të krijojmë pillars for the food world. Se si të krijojmë më shumë për botën e Imagine, ushqimit. for instance, the soy sauce. Imagjinoni salcën e sojës. The applications for that is numerous. Ingredientët janë të panumërta. You can use it in so many ways. Mund ta përdorësh në shumë mënyra. All the ingredients, all the technique, all the knowledge we have in Scandinavia, që kemi në Skandinavi. How can we put all that together into create ingredients that are so versatile and magnificent, like the soy sauce has been for the Asian cuisine? That's what we're trying to achieve there. Kjo është ajo që po përpiqemi të arrijmë atje. Ne ndodhemi në një restorant të mrekullueshëm në terracën e Vesa Center në Tiranë. Pasi miku im Artur Çani na hapi derën. Dhe ne kemi vendosur që të vijmë një ditë bashkë në Danimarkë tek Noma. Duhet përnotojmë 3 muaj përpara apo? Well, Albanians will always have a special hotline. Do të ketë gjithmonë trajtim veçantë. Faleminderit. Është shtrenjtë të konsumosh një vak në restorantin tuaj? Sa shtrenjtë? Sa duhet paguash? Jo ne, se ne jemi të ftuarit e tu. Oh yes, it's expensive. Of course, we have 40 seats and we're 82 staff. Dhe kemi 82 persona staff. And I mean, relative to Scandinavian households, relativisht me restorantet e Skandinavi, it's expensive but not very expensive. Është shtrenjtë, po jo dhe shumë e shtrenjtë. So, yes, everybody knows that in Scandinavia things are very expensive. Gjithë e dinë që në Skandinavi gjërat janë shumë Even if you want to buy a cup of coffee, it's expensive at a cafe. Një kafe është It's an expensive part of the world. Mesetarisht për një person sa mund shkojë? Mesetarisht. The average for a full meal, wines, everything, that is around 2,000 kronas, which is 275, 80, 200 euros, 250 euros, 250 euros. Që i bjerë 250 euro për person. 250 euro për person. Yeah. Okej. Unë isha shumë i lumtur që ju kisha në emisionin tim. Thank you. Ishte diçka shumë speciale për mua që në 100 vjetor të kisha shqiptarin më me ndikim në botë dhe të kisha kuzhinierin më të mirë në botë. Jeni 34 vjeç, ç'do bëni 50 vjet e tjera të jetës? The same. Njëjtën gjë. But much better. Por shumë më mirë. Sot do takoni kryeministin e Shqipërisë, presidenti ju ka rezervuar gjithashtu një takim në orën 17 në presidencë. Si është ky moment kur ju shërbeni klientëve nga më të famshëm në botë, por ndërkohë vini takoni presidentët dhe njerëzit që drejtojnë shtetin e origjinës tuaj? Well, it's surreal, of course. Është shumë e mrekullueshme. So far my life, my professional life, everything about it has been surreal. Gjithë jeta ime profesionale ka qenë pabesueshme. Because I started with nothing. Unë fillova me asgjë. No money. Me pa para. I come from a family that has no money. Unë vi nga një familje që nuk ka para. This is working class, very working class. Punëtore, shumë modeste. So within a decade, brenda një dekade, certainly you will be shaking hands of presidents and prime ministers. Brenda një dekade gjem veten duke shtrënguar duar me kryeministra, presidenti. And even a lot of them, they're begging to eat at your restaurant. Madje shumë prej tyre vinë në restorantin tënd. So that of course is like some surreal Kafka novel. Kjo është aq po surreale sa një novele Kafkës. Për ju, revistat thonë që e keni bërë pasurinë sipas mënyrës vjetër, me djers dhe me punë. Oh yes, absolutely. I cannot. I mean, I don't believe in. Akoma nuk besohet. I mean, you can be lucky and win the lottery. Mund të jesh shumë me fat. Your family can put you in a movie. Ose familja jote your career is made like that. But I truly believe that the only recipe for success is working harder than others. You're not going to get it
nuk ke për të arritur. Somebody's not going to give it to you. Nuk do ta ofrojë askush, kjo nuk ka për të ndodhur. You're going to have to work much more than you ever dreamed of. Duhet punosh më shumë se çka e ndruar. Faleminderit, isha i kënaqur që ju kisha në emision. Thank you. My pleasure. Welcome in home. Thank you. Faleminderit nderuar televizionist, natë mirë dhe mirupafshim.